Në gjami në rejtë të dursit, besimtar të shumë të islamit kanë falur namazin e së premtes. Mjedisit e këti objekti kulti ishin të të imbushur agjatorve të drekës, me besimtar të të gjitha moshave që në këtë dit kryen lutjen më të rëndësishme të javës. E gjumaj është të dobishme dhe bekuar një erazi, pasi e besimtarve emocionet të më dha. Me shumë besim të egzoti dhe me një devot të rralë për para kryuesit, besimtar të islamit janë falur për më shumë begati, harmoni, pache dhe lumëturime së njerëzve ashtu si se është bërë tradit për i kohësh, edhe kjo e premte të imbushim me besimtartë të gjitha moshave mjediset e këti vëndit të kultit islam. Si pas besimit musliman, dita e së premtes so ose e thëndryshe dita e gjumas, cilësot si dita më e mire javës, ma dje di kjo dit për besimtarët cilësot edhe si një fez bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet dhe besimtarve për këtë ditë duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata zotërojnë. Dita e ashtu si kurse çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtar drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. E thon ndryshe kjo ditë është e dobishme dhe e bekuar një erazi, pasi e besimtarve emocione të veçanta.